Edhe pse sezoni turistik është në kulmin e tij, situata e sinjalistikës rrugore në aksin që përshkon parkun kombëtar Divjak Arvastan në drejtim të plazhit të Divjakës mbetet shqetësuese. Mungesa e tabelave sinjalizuese për pranin e kafshëve në rrugë vijon të përbëjë rrezik për drejtuesit e mjeteve dhe për vetë faunën e parkut. Nga njëri kraj rrugës në tjetrin lëvizin vazhdimisht kafshë të egra, ndërsa institucionet përgjegjëse nuk kanë marrë ende masa për vendosjen e sinjalistikës përkatëse. Kjo situatë bëhet edhe më problematike gjatë sezonit veror, kur numri i automjeteve që frekuentojnë plazhin dhe parkun kombëtar rritet ndjeshëm. Kamera e televizionit Apollon ka ngritur këtë shqetësim edhe në raste të mëparshme, por deri më tani nuk është ndërhyrë për përmirësimin e sinjalistikës rrugore. Banorët e vizitorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme duke theksuar se mungesa e tabelave paralajmëruese shton rrezikun e aksidenteve. Sipas tyre, kafshët aksidentohen pothuajse çdo ditë, veçanërisht gjatë orëve të mbrëmjes, kur shikueshmëria është e kufizuar. Vendosja e tabelave paralajmëruese do të jepte drejtuesve të mjeteve mundësinë të ulin shpejtësinë dhe të tregojnë kujdes në këtë segment rrugor. Mbrojtja e jetës së vizitorëve dhe faunës së parkut kombëtar Divjak Arvastan kërkon masa konkrete dhe të menjëhershme nga institucionet përgjegjëse për ta bërë këtë aks rrugor më të sigurt për të gjithë.